Bashkia e vogël e pushtetit ku jeton dhe një komunitet minoritar është Maqedonas, po ndryshon ndjeshëm fal programit kombëtar të rilindjes urbane, që do të rrisë forcën të rejse për vizitorët në këtë zonë me bukurinë natyrore të jashtëzakonshme. Me një fond prej 24.7 milion lek nga fondi shqiptar i zhvillimit, është duke u rikonstruktuar totalisht sheshi qendror i pushtetit, me një sipërfaqe prej 700 metër katror, si dhe fasadat e objekteve përreth tij. Sipas kryebashkiakut të pushtetit Edmond Themelko, punimet kanë konsistuar në shtrimin me plaka guri të sheshit, ndërtimin e një amfiteatri të vogël, një obelisku, si dhe ndriçimin dhe gjelbërimin, duke i dhënë qendrës së pushtetit një pamje bashkore dhe tërheqëse, jo vetëm për vendasit, por edhe për turistët. Vazhdojmë punimet për rehabilitimin e qendrës së pushtetit. Ky është një nga investimet që do të jap një zhvillim turizmit jo vetëm në fshatin Pushtet ku gjendemi, por për tërë bashkinë. Ishte një gjë shumë e domosdoshme, duke qenë se në ndarjen e re territoriale ne jemi bashkia më e re, jemi bashki rurale dhe ne do shkojmë drejt transformimit urban që t'jemi pjesë të gjithë bashkive të Republikës së Shqipërisë, edhe një qendër moderne, siç është siç po bëhet tani, do t'ia ndryshojë komplet pasqyrën e bashkisë së pushtetit. Këtu janë në projekt po punohet siç është parashikuar, me punimet janë me gur që të ketë një pamje autentike, si që është zona e Prespës. Janë parashikuar një mini amfiteatr, si që kohet, edhe një obeliks, ku komplet me këto, me rimetimin e fasadave përreth qendrës bashkis, do ketë një pamje shumë të mirë edhe do jetë shumë atraktive, jo vetëm për banorët, por edhe për turistët që do vinë të vizitojnë bashkinë e pushtetit.